Për afro 30 minuta, ambasadori italian Alberto Cutilio ka zhvilluar një takim pune me krye prokuroren Arta Marku. Reportu ka mësuar se pjesë takimit ka qenë intensifikimi jetimeve në dërmjet dy vëndeve përfshi grupet kriminalet të trafikut të drogës dhe asetet e organizatave kriminale. Po ashtu në dërmjet dy bashkëbiseduesve si pas zyrës së shtypit të prokurorisë përgjithshme, është folur dhe për intensifikimin e procesit të dekriminalizimit si dhe zbatimin e reformës në drejtësi. Aktualisht, ndërmjet akuzës shqiptare për fshi prokurorin e krimeve të rënda dhe njësit jetimore italiane janë duke u zhvilluar në bëjnjësët procese jetimore të rëndësishme që përfshin persona me precedent penal në aktivitetin që kanë zhvilluar në Itali dhe pasurit i kanë investuar në Shqipëri. Ndërko, po këtë të premte, krye prokuroria Marku ka përzjedu në stafin e sajtë ngusht si këshiltar prokurorin Besnik Cani, i cili është njëndër kandidatët për të marrë dretimin e prokurorisë të tiranës.